Në cilat vite ke punuar? Unë kam punuar për një kohë të shkurtër në Keburgu 313. Aty jetoja, 100 metre kishe shtëpi me burgun. Një kohë të shkurtër, po kam kaluar mirë me të gjithë. S'kam ditë njërë të me thonë fjallën e keqe. Kam qenë shumë e rrejtë, si thua ti. Kam qenë shumë e drejtë, kur thoshtë gjyshe ime duhet me qenë pak dinake. Pra unë kam qenë shumë e drejtë dhe me këtë drejtësi do shkoj desa të kem gjallë. Jam 36 dhe do vdes 36. Desa të do të vdes 36. Në 93-shin të ishe një gardiane, kishte paragjykime apo nuk është se e ke ndjerë një aspekt të tillë? Ma kishte paragjykime fillimisht. Si mund të bësh ke punë tjera me bo plot, se duhet bësh gardian e burgu, pero unë drejt me thonë unë nuk se kam pas problem këtë gjë. Kam shku, kam fillu punë, ju kam futë punës aty. Tani, çdo punë ka vështësitë e veta, nuk ka diskutim. Ajo ishte pak më shumë se punët e tjera, po gjithsesi unë quaja veten shumë gjermane. Gjithkohë që unë kam punuar aty, kam punuar me Nezhmi Hoxhën. Vini një gra, ikni, shkonin, pero Nezhmin e kam pas fikse, ishte gjithmonë aty. Po gjithkohë që unë kam punuar, di vetëm një gjë që them që rregullat ishin një lloj për gjithë, po duke parë moshën e saj, më vinte shumë keq, edhe se nuk kishte parë gjykimin, se çka kishte bërë, çfarë kishte bërë. Nuk kam hyrë ndonjëherë në politikë dhe nuk futem, nuk më intereson shumë politika. Po ajo që më vinte keq më shumë se mosha e saj ishte dhe ajo konsumonte vetëm çaj, djath edhe biskota. Edhe mami më thoshte gjynat më i vera çoj çaj të ngrohtë nga ato, s'u ne kishte shpinë shumë atë. Edhe që s'mu lejonte, unë ja çoj çajin sa herë kisha punën tim. Më vinte shumë keq.